Po, zakonisht një format i tillë kuinti që quhet, pra ku bëhet fjalë aktorët më të rëndësishëm të Bashkimit Evropian dhe tre shteteve kryesore dhe përfaqësuesi dërguar i special i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Zoti Escobar nuk është një vizitë e zakonshme. Pra është një vizitë disi e pazakont, po që lidhet me një situatë që siç u përmend tu ka të bëjë me ngjarjet që ndodhen në veri të Kosovës në 24 shtator. E gjithë situata për 24 shtatorit deri tani përfshirë dhe samitin e procesit Berlinit, nuk mund mos themi që nuk u ndjen atmosferën e përgjithshme dhe të samitit, por edhe të gjithë kësaj periudhe. Dhe është e natyrshme që kjo ngjarje ka cënuar, jo se ka qenë e pacënuar, por ka cënuar sigurinë, ka cënuar sigurinë rajon dhe ka cënuar perspektivën e dialogut midis Serbisë dhe Kosovës, një dialog për cilën Bashkimi Evropian është investuar prej vitesh tash. 10 vjetësh. Dhe natyrisht edhe bashkimi dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët pas ndryrjes që bën Kosovë, po të referojmë frazës së famshme të presidentit Clinton që tha në Sarajevo, ne bëm luftën, ju tash do bëni paqen. Dhe në këtë logjik, unë do të thoja që vizita që do të jetë jo vetëm në Kosovë, do të jetë në Prishtinë, absolutisht, dhe Prishtinë dhe në Beograd, besoj mbas përfundimit të kësaj vizite dhe deklaratave normale që do të dalin në konferencat e përshtyt nga këto dy takime që të zhvillohen në dy kryeqytetet kryesore, neve do të jemi më në gjendje të kuptojmë çfarë prisni. Perspektivën e çfarë prisni? Ajo çfarë unë mendoj që do të jetë në terma afatshkurtë, do të jetë rikthimi në tryezën e dialogut sërish midis Beogradit dhe Prishtinës. Ndoshta nuk është e mjaftueshme kaq. Por jo, më thënë, në kur them rikthim në tryezën e dialogut, nuk do të jetë një rikthim për të folur thjesht për si kemi folur këto 12 vjet. Por do të jetë për sepse tashmë ka mbi tavolinë disa dokumenta të cilat presin një përgjigje nga liderët e dy vendeve dhe të dy liderët e dy vendeve, po marr dhe rastin e kryeministit Kurti, por edhe presidentit Serbis Vučić janë përpara një momenti për të marrë vendimet e tyre. Siç e dini, ka një debat tashmë që ka kaluar edhe për te Kosovës, që i kërkohet që të paktën njëri nga palët ta hedhë hapën në mënyrë të njëanshme, veçanërisht përballë asaj që quhet plani Franko German, po siç e dini, hezitimet qoftë nga zoti Kurti, po qoftë nga zoti Vučić kanë qenë të shumta për arsye që ne tashmë i dim në rastin e Kosovës, pra që përfaqësohet nga zoti Kurti dhe i thotë që nuk ka kuptim që Kosova ta hedhi këtë hap qoftë dhe për krimin e asociacionit, përsa kohë që Serbia nuk e njeh Kosovën dhe zyrtarisht dhe nuk ka kuptim ti hapësh një vendi diçka që ai nuk të njeh. Dhe nga ana tjetër zoti Vučić i cili siç e dini ka argumentat e tij përballë faktit që atë marrveshje quhen si njohje, si detyrim për Serbinë që të njohë Kosovën. Pikërisht.